Xhuliano Skuka është një lojtar i Metz në Ligën e Dytë Franceze. Sulmuesi që deri më tani ka luajtur me Partizanin, ka kaluar kontrollet mjekësore dhe pasditen e kësaj të hëne, është prezantuar nga ekipi francez që kërkon të rikthehet në shkallën më të lartë të kampionatit. Lajme është konfirmuar edhe nga Partizani, i cili njoftoi arritjen e marrëveshjes me Metz për transferimin e 24-vjeçarit në futbollin francez. Të kuqtë e kryeqytetit nuk bëjnë të ditur detajet të marrëveshjes, por theksojnë se transferimi i golashënuesit më të mirë të kampionatit është arritur për një shifër rekord jo vetëm për tregun shqiptar, por edhe në rajon. Ka të dhëna që Metz do të paguajë 1 milion euro Partizanit për Skukën. Partizani ruan të drejtën edhe të 20% të kartonit të lojtarit në transferimin e ardhshëm. Ky është largimi i dytë i rëndësishëm nga Partizani pas transferimit të kapitenit Bitrit tek Ostrava. Nga ana tjetër, Tirana zyrtarizoi Kristal Abazajn, i cili u prezantuar për të gjithë tifozërinë nëpërmjet një video në rrjetet sociale. 26-vjeçari është afruar në merkaton e janarit me shpresën për të forcuar repartin e sulmit. Abaza ishte pjesë e Istanbul Sport, me cilin luajti fare pak ndeshje. Abaza mendohet se do të plotësoj bëshllëkun që lëre Don Xhixha, i cili do të bëhet pjesë e azerve të Karabakh.